Një nga prioritetet natyrisht është antarësimi në NATO, duke nisur me partneritetin për paqe. Shtetet Bashkuara ka një rol shumë të rëndësishëm, diskutuat për këtë çështje, do të vazhdojnë të jenë mbështetësit dhe do të marrin hapa të mëtejshëm Shtetet Bashkuara për të afruar Kosovën dhe ushtrinë e Kosovës, forcën e sigurisë Kosovës me NATO-n. Po në të dy takimet, pra në dy departamentet, në departamentin e shtetit, në departamentin e mbrojtjes, ke marë rikonfirmimin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të qëndrojnë krah Kosovës në aspektin e integrimeve, me thekse të veçantë në integrimin në kartën e Adriatikut, programin e partneritetit për paqe, po edhe në NATO. Ne kemi në vazhdimësi mbështetjen në këtë aspekt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të vazhdojmë ta kemi edhe në të ardhmen. Po, zotë ministër. Ju lutem nëse mundeni prapë. Po, sa i përket patjetër. Pa problem. Roli i Shteteve të Bashkuara për antarësimin e forcës së sigurisë Kosovës e Kosovës në NATO, duke nisur me partneritetin për paqe, do të vazhdojnë ato të marrin rolin e liderit për të bindur edhe vendet e tjera që Kosova të bëhet pjesë e NATO-s, duke qenë se disa vende ende nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Po, patjetër Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partneri ynë kryesor në aspektin e ndërtimit të kapaciteteve të mbrojtjes. Ne së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi ndërtuar edhe planin e tranzicionit të forcës së sigurisë së Kosovës, që është plan 10 vjeçar dhe që ka filluar të zbatohet në vitin 2019. Kanë qenë dhe do të mbeten krahënesh në aspektin e mbështetjes në integrimin në NATO edhe normalisht në programe tjera që ndërlidhen me NATO-n, siç është programi i partneritetit për paqe. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë prezent gjatë gjithë kohës brenda Ministrisë së Mbrojtjes dhe Forcës së Sigurisë së Kosovës me kapacitet të tyre, mënyrë që të ndërtojmë një forcë kompatibile me NATO-n. Ne në Forcën e Sigurisë së Kosovës, pra Ministria e Mbrojtjes dhe Forca e Sigurisë së Kosovës ndërtohet gjithmonë duke pasur për bazë standardet e NATO-s. Ne zhvillojmë doktrinën bazuar në doktrinën e NATO-s. Gjithashtu, gjitha programet trajnuese po dokumentet strategjike janë në përputhje me standardet e NATO-s, edhe blerët ushtarake që i bëjmë, i bëjmë në përputhje me këto standarde. Pra, ne vlerësojmë që mbështetja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është jetike, dhe në këtë aspekt ne kemi këtë mbështetje, normalisht antarësimi në organizatat ndërkombëtare, veçanërisht në PFP edhe në NATO, nuk është vetëm çështje ushtarake, nuk është çështje mbrojtjes, por gjithashtu është çështje politike. Politik, dhe ne jemi të vetëdijshëm për vendet mosnjohëse që normalisht e vazhdojnë të hezitojnë për pranimin e Kosovës, mirë po vlerësojmë që me kohën ky edhe ky pengesë do të evitohet.